Kosova, zyrtarisht Republika e Kosovës, është një vend pa dalje në det në gadishullin qëndror të Ballkanit. Ajo deklaroi pavarësinë e saj nga Serbia në shkurt të vitit 2008 dhe u bë Republika e Kosovës. Ka një sipërfaqe prej 10.887 km2. Kryeqytet i vendit është Prishtina. Gjuhët e saj zyrtare janë Shqipja dhe Serbishtja. Euro është moneda e saj zyrtare. Ka 4 vende kufitare që përfshin Shqipërinë, Maqedoninë, Malin e Zi dhe Serbinë. Me këto fakte në lidhje me Kosovën, le të mësojmë më shumë rreth historisë, ekonomisë, njerëzve, kulturës dhe gjeografisë së këtij vendi. Kosova drejtoi nga Perëndoria Osmane nga mesi i shekullit të 15 deri në fillim të shekullit të 20. Emri Kosovë rrjedh nga emri një vendi në Serbi, që do të thotë fushë e zogjve të zinj. Shteti i Kosovës në mënyrë të njëanshme deklaroi veten të pavarur nga Serbia në 17 shkurt 2008. Sidoqoftë, Serbia kontestoi dhe pretendoi se pavarësia e Kosovës është e palishme. Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë vendosi më 22 korrik 2010 që pavarësia e Kosovës nga Serbia është e ligjshme. Gjithashtu, nuk shkel asnjë rregull të zbatueshëm të së drejtës ndërkombëtare. Për shkak të vendodhjes së saj gjeografike, shërben si një lidhje e rëndësishme midis Europës qendrore dhe jugore. Deti të Zi dhe Adriatik. Kosova është një nga vendet më të rinë në botë që ka arritur pavarësinë. Monumenti i Njëbornit në qendër të Prishtinës pikturohet çdo vit në stile të ndryshme. Shumica e popullsisë së vendit është shqiptare. Republika e Kosovës është vendi më i vogël në Ballkan. Ajo është afërsisht sa madhësia e Jamaikës ose Libanit.